Vlezër të pranishëm, Allahu Azza wa Jall na mësoi neve në disa ajete që e kemi marrë në hutbet e kaluara. Në surës Furqan, në hijen e ajeteve të fundit të surës Furqan, ku Allahu Azza wa Jall na tregoi për cilësitë e robërve të mëshiruesit, cilësitë e robërve që Allahu Azza wa Jall i kishte përvetësuar për vete, tha wa ibadur rahman. Ata janë robërit e mëshiruesit që i ka mëshiruar Allahu Azza wa Jall, që i ka përgatit për ta xhenete të larta dhe grada të larta të xhenetit të Allahut subhanahu wa taala. Prej tyre cilësive i ceki Allahu Azza wa Jall sa ata janë modest, ata janë të butë të qetë, ata vetmohen natën me Allahun Azza wa Jall dhe e kalojnë natën në adhurim, dhe ata frigohen nga zjarmi i xhehenemit dhe shpresojnë në mëshirën dhe në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Kurse sot ajeti i cili është në vijim, alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Allahu Azza wa Jall po e fillon ajetin alladhina yunfikun, ata të cilët janë bamirës dhe japin në rrugën e Allahut. Pra nga cilësit e këtyre robërve, ata vetmohen me Allahun, ata janë modest, mirë po ata dhe kur i jep Allahu Azza wa Jall nga pasuria e tyre, ata e shpenzojnë në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Pse? Sepse kjo pasuri dhe këta mirësi që Allahu Azza wa Jall ja jep robit, robi duhet ta falendron Allahun, e falendrimi bëhet në 3 mënyra. Njëra është ta falendrosh me gjuhën tënde, të thuash elhamdulillah. Dhe tjetra është ta falendrosh me zemrën tënde, dhe tjetra është ta falendrosh me gjymtyrë tua, ta falendrosh me materialin që ta ka dhënë Allahu Azza wa Jall, sepse Allahu subhanahu wa taala në ajet thot wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, dhe ju shpenzoni dhe jipni nga malli, nga pasuria e Allahut që Allahu Azza wa Jall ja u kalon në shërbim tuaj. Për ata një ditë prej ditëve e pyetën një beduin, i than këto devët të kujt janë? Tha këto janë devët e Allahut e unë jam kujdestari i tyre. Më thonë këtë që po e shifni është nga Allahu Azza wa Jall e unë jam kujdestar i këtyre, a do të sillem me këtë pasuri që më ka dhënë Allahu Azza wa Jall në atë mënyrë që është i kënaqur Allahu dhe t'ja jap hakun kësaj pasurisë, e nëse e bën këta, atë do të shpërblehesh tek Allahu subhanahu wa taala. Për atë pasuria e bën besimtarin që të jetë krenar, sepse në këtë jetë për t'i krye gjërat obligative tuat dhe të familjes tënde dhe rrethit tënd dhe nevojtarve dhe familjarve, është pasuria e cila njeriu e bën të lartë dhe njeriu e bën krenar kur njeriu jep dhe kur njeriu ndihmon. Mirë po, pasuria nuk duhet të jetë në zemrën tonë. Kur pasuria hin në zemër, atëherë e prish robin, atëherë robin e bën koprac, atëherë robit ja prish imazhin. Pse? Sepse pasuria duhet të jetë në dorën tënde. Ti krish obligimet tua, ti krish nevojat personale dhe nevojat familjare dhe nevojat e të afërmive dhe atyre të cilët kanë nevojë, e jo të bëhesh ti preng, bëhesh ti i lidhur për pasurin, e nëse e bën këta, atëherë shtohet kooperacia dhe shtohet nënshmimi i personit. Për ata dhe pasuria, kur të fitohet, duhet që të jetë mënyrën halal. Për ata tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, yus'alu 'abd yawm al-qiyamati an arba. Robi do të pyetet në ditën e kiametit për 4 gjëra. E para nga ta tha, al-mal min ayna iktasab wa fima anfaq. Pasurinë qysh e ka fitu dhe ku e ka shpenzu. Sahabët, shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam i than, o i dërguari i Allahut, e dim se njeriu nëse e fiton pasurinë me haram, ajo pasuri është haram. Mirë po, çish do të pyetet për atë pasuri se ku e ka harxuar? Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, nëse e ka fituar me halal dhe e ka shpenzuar me halal, do të shpërblehet tek Allahu Azza wa Jall. Nëse e ka fituar me haram, do të dënohet për atë që e ka fituar me haram, po edhe nëse e ka fituar me halal, e pastaj e ka harxuar atë në haram, e ka harxuar atë duke
duke pirë alkoholin, e ka harxuar duke lujt bigjozin, e ka harxuar në për prostitucione të ndryshme dhe vepra të liga, atëherë edhe pse kjo pasuri është fituar me halal, kjo pasuri përsëri bëhet pasuria e cila është haram. Sepse e ka shpenzuar ku? Në haram. Mirë po, ai i cili e shfrytëzon në rrugt të Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall thotë: "Alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah", ata që japin në rrugt të Allahut, do t'i shtohet pasuria e këtyre 7 me 70 me 700, e thot Allahu ja shton atij sa të don. Për ata kemi shembuj të shumta. Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte thot njeriu më bujor, derisa thot Abdullah ibn Abbasi, kana ajwadun nas, ishte njeriu më bujor i cili është modeli ynë. Derisa një ditë prej ditëve erdhi një beduin tek pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe ishte mushrik, nuk ishte musliman. I tha: "Ja Muhammed, a'tini min malillah", më jep nga kjo pasuri që të ka dhënë Allahu. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e kishte një kope delësh mes dy kodrave, tha: "Po e sheh këtë luginën, apo i sheh këta dele, kret janë tujat." Masi u habit, ai kërkoi diçka pak, pejgamberi alayhi salatu wassalam ia dha kret. E çka bëri ki? U kthi te fisi i tij dhe tha: "E Yuhannas, o ju njerëz, inna Muhammeden a'ta wala yakhsha al-faqa." Muhamedi atë shumë jep sa që nuk i frigohet varfrijës. Do thot në rrugt të Allahut Azza wa Jall. Kështu ishin edhe sahabët, kështu ishte Ebu Bekri kur kërkoi pejgamberi alayhi salatu wassalam që të ndihmohet musliman dhe të ndihmohet ushtria e muslimanëve për në Tebuk, e kishte dhënë të gjithë pasurinë. Erdhi Omeri radiallahu anhu, e kishte dhënë gjysmën e pasurisë. Abdurrahman ibn Aufi kishte dhënë 700 deve me gjithë pasurinë. Mirë po, a e dini se këta njerëzit dhe këta burra, sa herë që kanë dhënë në rrugën e Allahut, Allahu ja ka shtue dhe ja ka shumë fishue. Abdurrahman ibn Aufi thot kur para vdekjes së tij, atë shumë derisa dietarët thot atë shumë ka dhënë dhe atë shumë ka ndihmu, edhe ushtarëve të Bedrit ja u kishte lënë emanet në vdekjen miras që japin 170 prej tyre, ka 100 dinar të arit, derisa i paramendojnë dhe i parafërsisht e kalkulojnë deri në 4-5 milion, do thot euro apo dollar të asaj kohe, pasi që i ka dhonë shumë, ajo i ka mbet pasi që i ka vdek. E thot aqë Allah më pishte dhonë bereqet, sa që edhe guri nëse e ngresha nga toka, do të gjesha në fundin e saj ari. E aji që jep në rrugë Allahut, Allahu ja shton. Mirë po ku është problemi i jonë sot? Allahu Azza wa Jall po thot në këtë ajet: "Alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah." Alladhina yunfikuna, ata që japin në rrugë të Allahut Azza wa Jall, Allahu ja shton. Mirë po në këtë ajet thot Allahu subhanahu wa taala: "Alladhina yunfikuna", ata që japin janë mesatar mes asaj harxhimeve dhe mes asaj që e teprojnë në harxhime. Sot problemi ku është e besimtarët? Se mendojnë me jetu shumë në lukse. E lukset e shumta, harxhimet e tepërta, kina ardhë me një situatë që të nashtohet neve kooperacia. E kur ti thush me dhonë për hir të Allahut, thot vallahi, thot si kam mundësi. E she ndeti për çdo vjet shkon, e she ndoshta hotelet me 5 yje i zgjedh, e she atë person nëse s'mund ti mbrin, shkon edhe hin edhe në kredit. Nuk ka më mesatar, nuk ka më të pasur. Çdo njeri duhet duket sikur tjetri. Nëse duhet edhe veturën do ta merr me kredit, nëse duhet edhe darsën do ta bën me kredit, nëse duhet edhe pushimin do ta bën me kredit, e atëherë çka bëhet? Atëherë fillon ti për gjan çka vëllezërve të shejtanit. Allahu çka thot: "Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin." Ato që janë masrafxhit, që bëjnë shumë masraf, ata janë vëllezërit e shejtanit. E çka thot Allahu Azza wa Jall? Mos e shtri dorën atë shumë që të japsh dhe të shkatrohesh dhe pastaj të thjesht keqardhë dhe të pishman dhe me dur zbrast, wala tabsutha kull al-bast fataq'ud maluman mahsura. Edhe çka thot? Pastaj mos e ngrit dorën, mos e shtrëngo atë shumë, ila al-unuk, si me lidh për qafe mu bo kopras. Mirë po mu kon mesatar. Në këto ajete që kanë ardhur, ka ardhur njeriu që të harxhon mesatar.
Allahu azza wa jalla ka thënë: "Wa ja'alnakum ummatan wasata." Ju keni bërë një ummet mesatar. E mesataria është më e mira. Ekstremiteti është ose në harxhimin e tepërt, edhe ekstremiteti tjetër është në skajin tjetër është kooperacia, doshtërngoshmëria e tepër. E mesataria është ajo që të ke nevojë ti dhe kanë nevojë fëmijët e tuaj dhe kanë nevojë familja jote, kanë nevojë prindrit e tu dhe nevojtar, mirë po jo me blet gjëra të cilat nuk ke nevojë, me çmime shumë të larta, me harxhime shumë të larta, e ta shkatrojsh pasurinë. E këtu thot Allahu azza wa jall i përshkruan besimtar, ato ibadur rahman, thot ata janë mesatar. Janë mesatar kur japin për hir të Allahut me mesatari. E për atë pejgamberi alayhi salatu wassalam në mësoi që në rrugë të Allahut shtohet pasuria. Mirë po ekonomia jon duhet të jetë mesatare, sepse çdo se nëse bëhet shumë dorështrëngum, dije se ka me të humbë bereqeti. E nëse e shtrin shumë dorën dhe shumë harxhon vend e pa vend, atëherë do të thotë çka ka me humbë përsëri bereqeti jot. E të jemi mesatar. Mesataria është nga robrit që Allahu azza wa jall i ka zgjedh, të cilët i ka quajtur ibadur rahman. E lutim Allahun azza wa jall që Allahu subhanahu wa taala na bën nga këto robët ibadur rahman, të cilët japin me mesatari, japin në rrugë të Allahut azza wa jall, nuk janë kopras, po edhe nuk e shpenzojnë dhe nuk e shkatrojnë pasurinë e tyre, por ata janë të mesëm, janë njerëz të cilët janë mesatar në çdo sen, që Allahu azza wa jall lut na bereqet në pasurinë tonë, në fëmijët tonë, në familjen tonë, dhe të na bën prej tyre robët të devotshëm që do t'i bashkangjiten këtyre robërve të cilët i ka quajtur Allahu azza wa jall ibadu ar-rahman. Allahumma amin. Aqulu qawli hadha